Zotë shpërblej për punën që përbëni, të gjithëve inshallah na shpërblen ja Rabbi. Cila cura apo lutje mund të thuhën kur janë femrat me ciklin mujor, por edhe meshkujt kur janë gjunub? Lutja tjetër, sura është tjetër. Se lutja është me u lutë edhe ma jetë. Allahumma këfirli. Rabbi këfirli. E zëtë falimu. Rabbi zidni ilma, zëtë shtama dijen. Dua, lutje, por pjesa jetit. Elhamdulillahi Rabbil Alemin. Dua, lutje, por pjesa jetit. Edhe shumë ajete tjera. Ose, shëhë diçka dhe që ditësh, edhe për madhështis të më dhe thua, Rabbena, ma khalëq të ha dha batila, subhanëke, fëkina dha bënar. Zotë i jonë, se ke krijuar këtë, shka leshka, këtë kodër, këtë dru, këtë malë, këtë lesë, këtë njëri, i lartësuar jetë, zëtë. Mbrona, zotë i jonë, prej zjarëme që në amet. Doa, lutje, por pjesa jetit. Andajnë regullën që kanë definuar ulemaja për gruan me cikel, lehoni dhe për burën, gjënë për mashkullën, po për femën gjënë për bështë, ajetet Koranit nuk lexohet, Koran nuk lexohet, dhe kribohet, dhe bënd të thonë edhe ajetet të cilat janë në emën të dhikrit, me njetë të dhikrit, jo me njetë të ajeteve koranore. Pra me thonë, Elhamdulillahi Rabbil Alemin, nuk e thu me njetë që është pjesë e Fatihas, po thuë me njetë falenderimit të Zotit të gjithësis për të mira që të ka dhanës e për diçka të veçantë.